Familia e Gëzim Bajraktari, djali që qëlloi kryetarin e bashkisë Lezhës që prej ditës së ngjarjes është ngujuar vullnetarisht në banesën e saj. Sipas një ligjësie të lashtë që ende vepron në zonat e veriut të Shqipërisë, fisi Bajraktari i druhet gjakmarrjes kanunore, edhe pse familja e kryebashkiakut Gjokjaku ka kërkuar që krimi të ndëshkohet sipas ligjit. Nduhet Bajraktari teksa rrëfen konfliktin e rënd, dënon aktin e të birit për të cilin thotë se nuk ka qenë në dieni. Babai i kërkon falje dhe pajtim familjes së kryetarit të bashkisë Gjokjaku, duke pritur që i biri të dorëzohet në organet e policisë. Unë do t'i baj thirrje dhe djalit tim që ta dorëzoj. Bile kretë shpet, po që se do më njëzoj gjën që unë hala s'kam bisedu me te. Duhet Bajraktari pjestari një familje e me tradita patriotike në veri të Shqipërisë. Prej 8 vitesh është antari shoqatës së pajtimit të gjaqeve. Ne derin tash të paktën 8 vjetë e kena pajtu një 30 gjaqe, kena rregullu një 50 tjera që kanë kënë një gjaqe po konflikte. Ky shembull për mua nuk do të ndodhte. Do të rri rregullave kanonore dhe zakonore deri sa të më nxjerrë vet nga ngujimi, do të shoj njerëz me nxjerr me më dhanë besë për një muaj 2-3 sa i lin atij. Pastaj do të shtrenjë edhe dorën e pajtimit. Gjokjaku u plagos trenet më parë me 3 plumba në këmbë pranë banesës së tij për shkak të detyrës. Ai u qellua nga Gëzim Bajraktari pas një konflikti që kishte pasur me tatin e tij për shkak të ndërtimit të një vareze private brenda territorit të varezave publike. Duhet Bajraktari nuk kishte arritur të merrte një leje për ndërtimin disa katësh, në të cilin do të vendoste eshtrat e xhaxhallarëve të vrarë gjatë kohës së diktaturës. Kamera e televizionit Klan ka qenë sot në spitalin ushtarak, ku ndodhi të shtruar kryetari i bashkisë së Lezhës për të marrë reagimin e tij në lidhje me faljen publike që ka kërkuar familja Bajraktari. Gjokjaku nuk ka mundur të prononcohet për shkak të efektit të qetësuesve dhe gjendjes jo të mirë shëndetësore.